Sto girando film video before nel canale Gemi Kos TV. Se vi piace non so come like, subscribe e lasciate un commento a me per vedere questo video. Se vi piace non so come like, shum like. Shu nu kur të jam vazhdoj lojën, më duhet me hiq pe gjithë tavura dhe e ndo tavura të rrën, më hiq se më bën pak lag, e kur të hiq tani nuk më bën. Kevi duhet me hiq. Qështu, më duhet një bën. Qe shu kështu pa hina. Ma il cuore che può scappare? Ma per sei terna? Giusto. So? Giusto. Non giusto, sto dove posso. Non ci vuole tempo, scappare. Non ci vuole tempo, Thank you.
më hiq video, më bë shumë vlog, tani nuk më bë video për më bë. I kem ka gjithë. Johnny, for the three. E shumë ka funi. Bunë më bo Viktori. Shpresoj që ju shijoje qes për sot, a nesër e bëjmë më shumë. Nesër i bëjmë një 2-3 video. I se stëd një 2-3 video me kreative dhe sërgjën. O të i përlujnë. Në kështë afronë dhe juve me i salju që të lëse të i për o 5 të i për e mi, shumë. Shumë një dhe në komente kështë e ko. Këtë lëve në në me hime në me ju. O kam bërë pak lëvë për.
besides the teaching. Shuk na mytem pa s kim që mi pun. Shuk kje është e video rolës, mas harën me bo like, subscribe, edhe shun një komente. Shun edhe në komente, a me vazhdu me si video, edhe bani shumë subscribe. Tum tum, notën e mirë.